Aj që ato mu s'po më dil ka emri që ati të djalit në qatë këtu, se e kum bo blok. Kajnë, që ty ja? Qaj që pa temin ai shqip diçka. O çka dole të bënë vlla, unë jetë, unë e vazhdoj mu koni vetja jeme, unë s'këshyri kësi sene edhe Taulant, ja beshe i kalon këto sene, edhe ajo kon ka pas si sene, po su mirë me ta edhe që tash sa njeri është të bo kundër Taulanti çka mos po. Njazi! Hecë sa misi ka i kari! S'po fola, e ka pa që pse mu marrë me këta njerëz? Nga, di, sa është na kini me bruda, na kin kraj, gjithmonë, te e det. O e di o bruda, jo be që është të mani ty be, jo mëre për atë punë ty bëne vazhdoj apet mu kon vetë vetja jeme, une i rrugën teme. Se kjo në për hajgore e kun bo. Po. Për hajgore, a? A për hajgore, a? I paska fry pak, po? I paska fry pak, po? E mare bablok. Klyshe, shqipe mirë, që shko bjo dha? Që është e besoj që këti luni? Ndesh unë në channel tem, ndesh jo. Këta janë qena që lipin në rrugë, lipin kuca. Po këta janë gjështu. Taulanti është top 1. Dijeta ja pun Taulanti është e majt YouTube-in shqiptar. Mos ja kaj nërën! Ai është e majt YouTube-in shqiptar. Njëherë për momentin. Jo, baba, s'kene me met histori, kur? Ja, kemi me met histori të shkullona, histori të shkullës, do me thonë jo kene me.